Pas votimit të organeve drejtuese të Partisë Demokratike, procesi cili përfundoi të premten me zgjidhjen e sekretarëve të rinj të Selis Blu dhe të dy nën kryetarëve, deputetja demokrate Albana Vokshi ka bërë me dije ekipin drejtues të demokratëve. Zoti Sali Berisha, kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Zoti Luciano Boçi, nën kryetar i Partisë Demokratike. Zoti Oer Bylykbashi, nën kryetar i Partisë Demokratike. Zoti Flamur Noka, sekretar i përgjithshëm. Zoti Ervin Minarolli, sekretar për organizimin dhe burimet njerëzore. Vokshi deklaroi se pas këtyre zgjedhjeve ka ndryshuar edhe kryesia e Partisë Demokratike, ku në vend të Flamur Nokës, që u zgjodh sekretari përgjithshëm do të futet në këtë forum ish kreu i Partisë Demokratike në Vlorë, Genc Deromemaj, i cili mori 84 vota në zgjedhjet e 28 majit. Në kryesinë e Partisë Demokratike do të futet edhe kryetari i Bashkisë së Shkodrës, Bart Spahia, i cili do të zërë vendin e Oert Bylykbashit, ndërsa Floriana Garo, i cila mori 74 vota, do të zvendësoj Ervin Minarollin, i cili u zgjodh sekretar organizativ. Në kryesi do të jetë edhe deputetja e Korçës, Sorina Koti, e cila do të zërë vendin e Luciano Boçit që të premte në zgjodh nën kryetari Partisë Demokratike. Si pas nenit 27.2 e statutit të ndryshuar më 11 dhjetor të vitit 2021, është vendosur se antari kryesisë së Partisë Demokratike nuk mund të mbaj post tjetër brënda partisë, veç kreu të partisë, nën kryetari të partisë, sekretari të përgjithshëm të partisë dhe kreu të këshillit kombëtar të Partisë Demokratike.